Në të gjithë botën, inxhinierët po përpiqen të ndërtojnë makinerit më të mëdha e më funksionale se më parë. Me rritjen e popullsisë vit pas viti, po rriten edhe kërkesat për krijimin e makinerive të minjerave apo atyre të ndërtimit. Ndërkohë, brezat e rinj të udhëhequr nga entuziazmi po përpiqen gjithmonë më shumë të ndërtojnë makinerit më të mëdha, qoftë për argëtim apo për të ndikuar në ekonominë botërore. Në këtë video do të shikojmë 10 makinerit më të mëdha të ndërtuara ndonjëherë. Para se të fillojmë, do ju lutesha që t'i bëni subscribe këtij kanali dhe pastaj të klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Hamad bin Hamdan është pjesëtar i familjes mbretërore të Abu Dhabit në Emiratet e Bashkuara. Ai është gjithashtu një nga njerëzit më të pasur në botë dhe llogaritë të zotëroi rreth 150 bilion dollar. Dhe çfarë ka bërë ai me këto para? Mendoni se ka zhdukur urinë në botë? Apo ka pastruar oqeanet. Në fakt, ai ka arritur të mbledh një koleksion me makinat më të bukura në botë. Ky koleksion përbëhet nga rreth 200 automjete automobilistike të ralla dhe egzotike. Vlera e këtij koleksioni është pothuajse e pamundur të llogaritet, por mendohet se mund të jetë rreth gjysmë bilioni dollarësh. Një nga mjetet që ai zotron është edhe kamioni më i madh në botë, një model Dodge vitit 1950. Në fakt, Sheiku do ta kishte bërë edhe më të madh akoma këtë kamion, por u detyrua të përmbajë pasi madhësia e rrotave që mund të përdoreshin ishte e limituar. Ky mjet peshon rreth 50 tonë, por është më shumë se thjesht një kamion klasik gjigant. Në fakt, ai përmban disa dhoma luksoze, një dhomë ndenjeje, një salon mbledhjesh, kuzhinë funksionale dhe disa tualete. Dhe në fund dera pasme ulet dhe krijon një verandë të këndshme. Pra ju mund të mendoni se ky mjet luan më mirë rolin e një shtëpie se sa të një kamioni. Por kjo makinë gjigante ka një sendile shoferi dhe një motor 300 kuaj fuqi i cili lëviz mjetin me rreth 65 km në orë. Pra vërtet mund të mos jetë i shpejt, por ai lëviz dhe është i certifikuar edhe për rrugë lokale. Rreth mesit të viteve 90, guruja i makinave Jay Orberg u zotua të ndërtonte limuzinën më të gjatë dhe për ta bërë më zyrtare këtë ëndër në vitin 1999, libri i rekordeve Guinness e cilësoi si makinën më të gjatë në botë. Po çfarë është një limuzinë pa brendësinë e saj luksoze? Në fakt, kur vjen puna tek luksi, kjo makinë 30 metra e gjatë nuk zhgënjen as pak. E vendosur mbi 26 rrota dhe menaxhueshme nga dy kabina të ndara shoferësh, aty ndodhet një jacuzzi, një pishinë për zhytje, një shtrat dopio dhe madje një pedan helikopterësh. Nëse në ndonjë moment gjethe të ftuarit e tij nuk janë duke fjetur, fluturuar apo notuar, mund të shlodhen pa problem në një nga ambientet e përbashkëta të dekoruara me shandan dhe tyl. Ky mjet luksos do t'u linte pa frymë bukurinë e tij, nëse 15 vjet më pas nuk do të ishte shfaqur një defekt i pariparueshëm. Limuzina u quaj të ëndra amerikane dhe ju dhurua një kompanije që merrej me evente promovuese. Më pas, kjo kompanije braktisi në një depo në New Jersey. Por vlera e saj fatmirësisht nuk humbi. Në vitin 2014, Muzeu Mosimor Automobilistik në New York e mori dhe e vuri në shërbim të studentëve të cilët do të përpiqeshin ta riparonin. Duke gjykuar nga përmasat, do të kaloj goxha kohë para se kjo makinë të mund të ecë sërisht. Panzerkampfwagen, i njohur ndryshe edhe si Panzeri 8 Maus, ishte një tank nazisti ideuar nga Ferdinand Porsche, i cili njihet gjithsesi për makinat e tij sportive. Panzer nuk është eksaktësisht një makinë shpejtësie. Ajo ishte 10 metra e gjatë, 3.6 metra e gjerë dhe peshonte rreth 207 tonë. Vetëm një makinë gjigante këtij lloji u ndërtua dhe kishte gjithçka që duhej. Panzer mund të vetëmbroi shumë mirë pasi kishte një armaturë 46 cm dhe disa armë të rënda rreth rrotull. Për të lëvizur gjithë këtë peshë duhej që Panzer të kishte një fuqi të madhe. Motori i kësaj makine ishte modelit V12 diesel dhe arrinte në 1200 kuaj fuqi e për llogaritur të prodhonte 6.4 kuaj fuqi për tonë dhe arrinte shpejtësi rreth 20 km në orë. Deri tani i kemi parë disa automjete që megjithëse kanë qenë gigante, ngjajnë nga ato që shohim në përditshmëri. Por kjo që do të shohim tani kalon në një nivel tjetër.
Në vitin 1960, NASA u zotua të krijonte një mjet për të transportuar raketat Saturn I B dhe Saturn V. Dhe rezultati ishte transportuesi zvarritës i NASA-s. Gjatë dekadave që vijuan, ky mjet pasoi disa ndryshime dhe përmirësime. Sot ky krijim inxhinierik dhe 39.6 metra i gjatë, 34.7 metra i gjerë, peshon 2751 ton. Në mënyrë që ky mjet mos të ndihej vetmuar, NASA krijoi binjakun e tij. Dy transportuesit nuk u përdorën pas vitit 2011, por më parë në 2001-shin mjetet ju shtuan regjistrit kombëtar të vendeve historike të SBA-s. Edhe pse tani dy makinerit po ju nënshtrohen disa riparimeve, NASA ka publikuar plane për t'i përdorur në të ardhmen për transportimin e anijes satelitore Orion në nisjet e saj. Edhe pse mori disa kohë pushim, transportuesi është përdorur në disa filma të famshme hollywoodiane si Apollo 13 në 1995, Transformers Dark of the Moon në 2011 dhe Apollo 11 në 2019. I ndërtuar nga ThyssenKrupp në 1978, kjo makineri bën që të gjitha mjetet në këtë listë të duken të vogla. Bagger 288 është një makineri minjere zotëruar nga një firmë gjermane e quajtur Ryan Brown. Në botën e nëndeshme, pengesat në disa shtresa dhe o shkëmbinjsh dhe materialet të tjera ekonomikisht të vlefshme. Me fjalë të tjera, është ajo që minatorët duhet të gërmojnë në mënyrë që të arrinë objektivin e tyre. Kjo është një punë e vështirë dhe kolosale dhe kjo makineri është ndërtuar për t'i bërë ballë këtyre sfidave. Në një ditë ajo mund të gërmojë rreth 240.000 m kub. Si mendoni, sa e madhe mund të jetë kjo makineri? Ajo është 220 metra e gjatë, 96 metra e lartë dhe 46 metra e gjerë. Dhe sikur të mos mjeftonin këto për masa, pesha e saj arrin në 14.900 ton. Për të arritur rezultatet e pritura në kohë të shkurtër, Bagger 288 duhet të jetë lehtësisht e lëvizshme. Me burimin e jashtëm të energjisë 16.56 MW, ajo arrin një shpejtësi prej 9.9 m për sekond. Kamionet e mbeturinave janë gjithmonë të mëdhenj, por si çdo ta shihni në listën tonë, ato mund të arrijnë nivele të tjera të madhësisë. Një shembull i mirë për këtë është Belaz ose ndryshe Bel AZ-75-710. Ka njerëz që thonë se masa vërtet e një kamioni llogaritet në bazë të ngarkesës që bën dhe 75-710 në këtë rast nuk zhgënjen. Kjo makineri mund të mbajë rreth 496 tonë ngarkesë. Kjo mund t'ju duket një ngarkesë shumë e madhe, por mendojeni kështu. 75-710 është 24 metra e gjatë, 9 metra e lartë dhe 9 metra e gjerë. Ajo peshon afërsisht 400.000 tonë. Ndryshe nga makineri që pam deri tani, Belaz 75-710 prodhohet në masë dhe kanë qenë në treg që nga viti 2013. Pra, nëse jeni gati për një sfidë të re, ju mund të zgjidhni një nga këto makineri dhe ta përfitoni me çmim shumë të mirë, rreth 6 milion dollar. Nuk e di shqiptimin e sakt të emrit të kësaj makinerie, por gjithsesi rëndësi ka përshkrimi i sakt i saj. Krijimi i kësaj makinerie është një histori e gjatë, rezultati i të cilës është zotrimi dhe prodhimi i kësaj makinerie nga tre kompani, përfshirë Trex, Caterpillar dhe Bykurus. Ky ekskavator gigant me lopatë peshon afër 100.000 tonë dhe një gërmim i vetëm nga lopata e saj e madhe mund të ngrejë 94 tonë dhe, duke lejuar atë të gërmojë afërsisht 9.000 tonë dhe, në më pak si një orë. Kjo sasi e madhe punës që mund të kryet nga kjo makineri i bëhet e mundur falë dy motorave cilindrik 16, të cilët prodhojnë rreth 4400 kuaj fuqi. Çmimi i kësaj tokë lëvizjes së gigante arrin deri në 11 milion dollar, duke përfshirë edhe një kabinë në pjesën e prapme ku mund të vendoset një frigorifer dhe një mikroval. Ky avion i përdorur për transport mallrash u krijuar në Bashkimin Sovjetik. Fluturimi i tij i parë ishte në 21 dhjetor 1988 dhe u festua si moment historik. Kjo për arsyen se ky është avioni më i madh i krijuar ndonjëherë. Ajo ndërtua për të transportuar disa ngarkesa mjaft të mëdha. Ky avion 314.5 tonë u krijua për të transportuar avionin Buran, një tjetër mjet hapsinor i ndërtuar nga programi Buran në Rusinë Sovjetike. Pra kjo do të thotë se avioni praktikisht duhet të udhëtonte i ngarkuar me një avion tjetër brenda tij. Antonov ishte 315 tonë dhe u parashikua të transportoj 275 tonë në brendësi dhe 220 tonë në një hapësirë të sipërme.
ky kamion gigant me dy cisterna është rezultati një koalicioni midis tre vendeve të ndryshme, Indisë, Belgjikës dhe Kokamambës, një qytet në Bolivi. Projekti u hodh si ide si pasoj nevojës së të tre vendeve për të gjetur një mjet të sigurt dhe jo të kushtueshëm transporti për lëndët djegëse. Të treja këto vende kishin vështirësi të transportonin karburant në disa zona. Pasi bashkuan burimet financiare, këto vende ishin në gjendje të krijonin dy depozita gigante, njëra për Kokabamba dhe tjetra për Belgjikën dhe Indinë. Me kalimin e kohës pritet që me anë të këtyre depozitave të arrihet dhe të kompenson shpenzimet në mënyrë që secili prej vendeve të krijojë mjetin e vet të transportin. Para se të kalojmë tek numri i parë, le të shohim një tjetër mjet. Të gjitha makineritë të përmendura deri tani kanë qenë me 4 ose më shumë rrota. Ju prezantoj tani versionin më të madh të një motorciklete. GunBus 410, i ndërtuar nga kompania Leonhard, kjo është motorcikleta më gigante që keni parë ndonjëherë. Duke patur parasysh që për të ngarë një motorciklet duhet të hipër sipër saj, për masa e saj gigante në këtë rast nuk është as pak një avantazh. Kjo kompani gjermane krijoi këtë mjet gigant me motor 6700 kubik, me gjerësi totale 3.3 metra dhe 650 kg. Pavarësisht masës së madhe, ajo mund të ecë rreth 130 km në orë, por duhet të jesh ekspert për të manovruar në kthesa. Nëse doni ta bëni tuaj një motorciklet të tillë, duhet të filloni të kurseni që tani, sepse çmimi më rëndësishëm i saj është $400,000. Ania me emrin si Wise Giant është më e madhja ndërtuar ndonjëherë. Kohët e fundit u njeh me emrin Mont dhe ishte 457 metra e gjatë dhe afërsisht 34 metra e lartë. Kjo anije peshonte 418.611 tonë dhe u ndërtua në 1977 nga një kompani japoneze e quajtur Industria Rënd Sumitomo LTD, që atëherë emri saj ka ndryshuar disa herë: Giganti Detit, Giganti Lumtur, Jar Viking, Nok Nevis dhe në fund u bë Mont. Për fat të keq, Ania doli nga përdorimi në 2009 dhe u braktis në 2010 dhe që atëherë asnjë tjetër nuk e ka zënë vendin e saj. Cili nga mjetet ju pëlqeu më shumë dhe cilët do doni ta ngisnit?